Kryetarios kemi me të ndushëm, është kë ka ende, po e quim 5 minutat spicy, për arsye se i kemi hot wings. Okej, okay. KFC. Edhe prej kësaj ne kemi mundu që me u përgjigjë në disa kytja, që jëmë përgatit prej Sofit, edhe që me marë një përgjigje prej teje. Kjo është, po besoj shumë që kam me shku shumë charmante dhe kam u kësim batuta e tër kjo, kështu që s'po di sa e gati ati vendosi mikrofonat dytë këton. Okej, cool. Të që kjo atë qira, të të Ajo në rregull të mandej bujari puna në kod, kryetar. Atë tafomi dytë kështu edhe të shërbejmë me këto. Po e nisëm me marë Red Wings-in e parë. Okej, okay. Edhe shkojmë me pyetjen e parë. Se thamë që s'kam rënë shumë politikën, ta shumë shikuj pa ndi për, për politikën. Mes Arben Vitis edhe Urani Smajlit, ti mundesh me njësë me ungër, s'është problem? Jo, s'jo mund. Tu ungër, tu përgjith. Mes Arben Vitis... Milon këto... Hajde, pa, shpër njësë. Leqon, mes Arben Vitis edhe Urani Smajlit, cili do ishte më i përshtaqëm për Prishtinën edhe pësa? Për Prishtinën për çka? Po varet për çka? Në ekipat dhe konfrontimet e juja në për debatet. Do me qu si vit edhe mbas si vijave vendosin cili më i përshtatshëm. Për çka? Do të thonë dikush është mbas si vit, është një profesional. Të dy kanë kandiduar, kanë qenë kundër kandidat të tu në komunën e Prishtinës. Nëse keni vit unë ekspiri edhe normal edhe ja gjojmë vendin mbas si. Kështu keni një perceptim të jashtëm të thotë vrejë asaj që kanë. Jo, janë dy kanë pa që janë shumë djem të mirë edhe normal edhe kanë bë maksimumin gjatë kampanjës edhe dojnë Prishtinën edhe mirë po duhet tash të them ne këtu duhet me kriju ekipin profesional. Ekipin profesional. Ço do thotë këta dy ambra nuk kërkojnë. Pa pa si vinti si shaktë. Po jo duna më po po. A kjo merret si përgjigje? Po se vesh ta vuta. Po patjetër. Figura më e rëndësishme politike në Kosovë, që nuk është pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës. Më e rëndësishme politike në Kosovë që nuk është pjesë e lidhjes demokratike në Kosovë. Provoje po ftu. Spajtë Wilson. Shumë ai direkto, am këtu. As po pëlqen ty. Ndërkohë dhe me mojë. Kom hongë. Figura më e rëndësishme politike që nuk është pjesë e lidhjes demokratike. Ti për shumë vite e ke vërtjell edhe prej Anglisë zhvillimet që kanë ndodhur këtu në vendin tonë. Unë kur faktikisht jam marrë ashtu me politika, se më ka interesu politika. Okay. Jam marrë me Prishtinë, me Kosovë, jam mundu me një mujë gjithë popullit. Okay. Më thonë që shë kam interes në stëri politikë. Ende. Po, prej tash, se cilë kemi nga një mendem, edhe të një të nko, është ndoshta dhe ma e qartë kur ti si e i përfshim direkt në politikë edhe ke një pëlqem ose një ide se kush është prej figurave. Kënë dëshar, kom përshtypjen që prej LDK-s, presidentin Rugova, e shes si prej ma të rëndësishme vendoshta ose... Kemi presidentin Rugova si një figurë monumentale që ka bo për Kosovë, kemi Adem Jasharin, një figurë monumentale që ka bo për Kosovë. Po një dhe me politikën? Po tash për atë po them që gjithmonë e kam shiku për të politikës, okay. Për të mirën e popullit. Kjo ka qenë ideja të në kohën.